Pronarë të hoteleve, restoranteve në Pogradec kundërshtojnë aktin normativ të qeverisë, i cili detyron bizneset të instalojnë impiantet për përpunimin e ujrave të zeza. Ata shprehen se qyteti i Pogradecit ka një impiant i cili mund të përballojë edhe ujrat e zeza të subjekteve private. Nga ana tjetër, vlera e instalimit shkon nga 13.000 euro deri në 100.000 euro, kosto të cilën s'mund ta përballojnë. Kryesisht qyteti i Pogradecit dhe zona njësi administrative Buçimas ka impiant për përpunimin e mbetjeve që është ndërruar me financim të Bankës Botërore dhe KfW-së gjermane. Impianti ekzistues që ndodhet në njësinë administrative Buçimas është i mjaftueshëm edhe për vite të tjera, e përmban me kapacitet. Ne mendojmë, pa diskutim, është një goditje e madhe ekonomike. Sidomos ky nxitim që thuhet më njëherë për 3 muaj, sepse është bërë një paralajmërim realisht dhe nuk është zbatuar. Dhe ata shprehin aty në zbatim të paralajmërimit. Sa kushtojnë gjobat? 1.500.000 euro. Po një kosto shumë e madhe, se i bie gati në 14.000 euro, që më vete mua si biznes aty në lokalin tim. Që neve jemi një familje për 4 antarës, që punizohemi, ushqemi me të biznesu kemi. Në këtë bashki janë 120 bizneset të cilat do t'i drejtohen Ministrisë e Infrastrukturës me kërkesë për shfuqizimin e aktit normativ vetëm për zonën e Pogradecit. Po kështu kërkuan nga task forca të ndalë gjobat të cilat shkojnë deri në 1 milion lekë të reja. Nëse kërkesat nuk plotësohen, paralajmërojnë protesta. Kështu që të mirëpresim njerëzit dhe gjithmonë Pogradeci ka mirëpritur vizitorët dhe turistat, dhe na me keqardhje themi atë gjë, por çdo njeri reagon në ekstrem duke thënë që ne edhe mund ta bojkotojmë domethënë shërbimin njerëzve me keqardhje them, për kundrejt absurdit që nuk do ta marrë në konsiderat problemin që në Pogradec nuk ekziston ky problem. Dhe i sjellës kanalizime sha e taton çdo biznes këtu për heqjen e ujrave të zeza. Si rjedhoi, nuk ka pse të paguaj dy herë, pra së pari do blesh impiantin, do paguash mirëmbajtjen e impiantit, pasi dha i ka një kosto të caktuar, tarifa shërbimi mujore, dhe së dyti duhet paguash pra sërish ujësjellës kanalizime sha me të njëjtën taks. Pra nuk mund të ketë double taxation ose tatim të dy fisht për një shërbim. Më herët, kundër aktit normativ doli edhe shoqata operatorëve turistik të Sarandës, duke kërkuar shtyrje të afatit dhe jo anulim të vendimit. Kujtojmë se bazuar në aktin normativ të qeverisë, subjekte turistike duhet të instalonin impiantet për trajtimin e ujrave të zeza deri në muajin prill. Për ata që janë në tejkalim të afatit, kanë nisur ndëshkimet me gjoba deri në heqje licence.